Në fshatin Plasnic fillojnë ndërtimi i rjetit të kanalizimit fekal për këtë vendbani. Në fillimin e punimeve mori pjesë edhe zëvendës ministri i transportit dhe lidhjeve Bekim Rexhepi, i cili deklaroi se realizimi i këtij projekti në fshatin Plasnic ka vlerën prej 170.000 eurove dhe afati i përfundimit të projektit është 6 muajsh me gjatësi prej 1.7 km. Deklaroi zëvendës ministri i transportit dhe lidhjeve Bekim Rexhepi. Qytetar të komunës Ministeria e Transportit dhe Lidhjeve është përkushtuar në përmbështetjen e vazhdueshme të komunave përmes programeve të ndryshme me të cilat realizojnë projekte kapitale me rëndësi të madhe për qytetarët dhe pushtetin lokal. Vëmendje të veçantë i kushtojmë zhvillimit të rrjetit ujësielësit, zhvillimit infrastrukturor, mbrojtjes së mjedisit si parakusht për krijimin e kushteve më të mira të jetesës për të gjithë qytetarët. Të nderuar, sot jemi të pranishëm për t'i kushtuar një rëndësi të veçantë këtij projekti për ndërtimin e rrjetit të kanalizimit fekal në komunën e Plasnicës, që lind si nevojë prioritare e cila do të zgjidhë një problem të madh sanitar dhe higjiono-shëndetësor për këtë komunë. Ky projekt të nderuar të pranishëm ka vlerën 170.000 euro me afat prej 6 muajsh dhe me gjatësi rjeti i këti kanalizimi është me gjatësi prej 1.7 km. Lehtësimi i jetës e qytetarve, përmirësimi i jetës urbane në përkomuna dhe zhvillimi ekonomik i shtetit janë prioritetet tona si ministri, por edhe si qeveri. Dua të potencoj se në përmjet Ministrisë e Transportit, respektivisht projektit për rrugë lokale të Bankës Botërore, për komunën e Plasnicës janë të siguruara mbi 400.000 euro për rrugë lokale. Ndërsa kryetari i komunës së Plasnicës, Ali Jaoski, falemenderoi zëvendës ministrin e transportit dhe lidhjeve Bekim Rexhepi për ndihmën që ja ka dhënë për të ardhur deri tek fillimi i projektit. Ky projekt është i financuar nga Banka për Zhvillim, Ministria e Transportit dhe Komuna e Plasnicës. Në kohë pandemie dhe në kohën e krizës energjetike jam i kënaqur që arritëm të realizojmë këtë projekt kapital për rrjetin e kanalizimit fekal ku do të jenë të përfshirë 2000 qytetarë. Me realizimin e këtij projekti ne do të kemi një ambient të pastër, tha para të pranishmeve Ali Jaoski, kryetari i komunës së Plasnicës. Që ima me qista zhivot në sredina. Bravo, Ali.